Atyre, paspoti të shtatë publicitaru këthujem sërish në Porta e Fatit dhe erdi momenti shumë pritur i rubrikos Porta e Dijes. Letuj pra, fitu e si ju një parë. Eva! Mama! Që kodi? Nga vini, zotri? U vini Shkodra! Nga Shkodra! Bravo, Shkodra! E keni zgjedhur ndihmën? Pa, kam zgjedhur. Kush është? A Zevdeta. Ua! Zevdeta! A një dhe? E një gjithë Shqipëria. A kam shak mësht. Një duar trokitje për Zevdetën. Atëhere, zotëri, fidojmë. Pyetja e parë për juve është, Shqipëria ndodhet në Afrikë, Nazi, Amerikë, apo Europë? Tështë në Amerikë, në Amerikë, a gjëna me kënë në? Në Afrikë, në Afrikë, a gjëna me së në kënë dësa? Nazi? Po në Nazi këna kënë me? U që e këna po hajë, shumë e i dëshën të alë në kanë bo. Këtë Evropë, unë e për ashtë e këjtë i herë. Ashtu? Po. E duam Shqipërinë si Afrika. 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 Bala, bala! Shqipërinë si Afrika. Bala, bala! Ti djetë! Me të numër! Ti edhe me grua i djetë! A? E du që bishë e fika! A dhe në thore mos me mosë e trash, pa haqë të se vopë e morë, haqë e të qarë! Atene, zotri duhet të vendosësh, por mos haro marveshje në asosimit! A shë që i mitë, pa? Në Evropë, mëjnë? Në Europë! Ka në Europë! Klikojmë? Klikojmë, mëjnë? E provojmë! Voje, mëj, voje! Shkodra si qytet është i vendosur në zonën pushore, bregdetare, apo kodrinore? Kodrinore! Je i sigur? Jam shumë i sigur! Se? Se ton jetën një shkodrome në kanë thonë, ikë bërë më nuk! Unë hajno, s'kam një me hedhë një tene të thonë, ikë më fushore. Ose ikë më bregdetare. Ose... Ikë mërë kodrinorë, që që nëjë në malore, se malore në kanë thonë e malore këzina. Por mos haro se Shkodra është vetëm 8 metër mi nivelin e dëtit. Dëtit? Po, bërgjëtarë. Por e me 30 km latë dëtit. Param dëtit, atër fëshorë. Fëshorë? Fëshorë. Po. Klikojmë? Klikojmë? E provojmë. Po t'i vojmë? Pushone, a mërë vesh, të ndërru e spektatorë. Ma është këndërën dhe më është përna fanë malakë. Nuk e kërën e fushorë, mojë. Pytja e tretë dhe e fundit. Kush është më rehatë do që po bënë kokrën e qepit? Prefekti, ministri, pensionisti apo asistencialisti? Në zërdo. Këta dytë partë, mi për ashtë të kretë. Këta janë për bugojë. Këta janë, unë janë hamë me këta dytë, me këta pensionistët edhe me asistencialistët asistentë.
asistent profesor doktor. Asistent regjisor, a fjalëmonë? Atyre kërkoni ndihmën, do të thënë. Mirë! Mirë! Tu, këtu, ja, po të një më e vetë të shti. Në mbledhjen e fundit të parlamentit europian, doli që në Shqipëri, kokrën e qefit që bëman, ashtë loja. A ke ka i trashketa, ojdo, edhe ma se qëllon! Ti ke ka i trashketa, të qëllon! A... Qare, iku të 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 bëndër rama, të bëndër një më bëndër që. Ju në të më të drejtë? Shikja, ma klikot pensionistin që rrëveshin dominat të anditin të lulisht atë të thohen fakirat. Pensionistin? Pensionistin. Mershme! Qa është? Ministri? Qa? Qa mund si? Më vonë. Ministri? Po. Kur dush ka mërë me kovaq? A shkatru kompjutri? Regulloj se për mërë qafëve tjetë. Mërë shëtë keshën regulloj. A kene e lëmë kështu. Kene fituar 100.000 lekë dhe boni një përshëndetje. Pa, përshëndes ma. Ba. Edhe të gjitha ta që më duan dhe i dua. Dite në njën. Dite në njësën. A kene le të vjojmë dhe fituesin ton të dytë. Wow. Po më duke tip intelektuali. Nga vini, zotri? Nga Shkodra. Nga Shkodra. Por se keni mbaruar? Nga kena mbaru kret. Pata shkën jetë në Shkodrë të thonë që përna bojnë këta. Filojnë me pyetjen e parë, zotri? Sërëmën. Atire, lufta e Vlorës e 1920-ës është zhvilluar në Korçë, në Pupë, në Vlorë, apo në Librazhë? Pyetjet më zëshme në Shkodronë me në imoni. Se nuk keni dëgjuar për Selam Musajn? Për Selam Musajn edhe Eduard Selamin. Selam Musa Korçari. Ja. Unë do të ndimoj, zotri. Në këtë qytet, Ismail Qemali 8 vite më parë ka ngritur flamurin kombëtar. Dhe shpeshtuhet Ismail Bey. Ismail Bey Librazhni. Ai. Ai ja, e? Ja. Unë megjithse Bujar, okay, Bujar. Megjithse Bujari dhe Lazarini shpesh më tërheqin vëmendjen, unë përse i do të ndimoj. Ke dëgjuar një histori të thuhet edhe plaku i? Plaku i Pukës. Wow! Ja, ja, plaku i Pukës, ka ka zukohen. Dëme rëziku për këtë pytje, dëmu djekë, dëme rëziku. Lufta Vlorës a zhvillu në Vlorë. Në Vlorë, klikojmë? Orna? Klikojmë, them. Nuk e njëfë. A Shkodrana? E drejt. E provojmë, zotri. E provojmë. Bravo, zotri. Bravo. Kënë vituar 50.000 lek të vjetra. E kush së një Ismail Qemal Vlorën e Selam Musa Salarin. Po këtë duke lezuna për gazeta se është të remnu historia për i të zëtë thashtë më së është vivu lufta Vlorës në rapet Fuchs. Atyre do të kalojmë në pyetjen e dytë, zotri. Dhe pyetja e dytë është shoqërore, e cilë duhet jetë dhe përgjigja. Atyre, kush nga deputetët është më i për të në bukur janë me dhe zaka të... Më i bukur! Hamdi Jupe! Vët? Hamdi Jupe? Peter Arnori? E nëmi tople, apo Arta Dade? Po këta Arta Dade që kanë futë këtë tëmën. Po krasuhet Arta Dade me Hamdi Jupen. E keni zgjedhur ndimën, zotri? Po, Edmond Halili. Edmond Halili, një duar trokitje për Edmond Halili. Atëherë, zotri, kërkoni ndimë. Nuk po shpenzoj si është shparuj për më avonë më ime. Ashtu? Po? Nuk, Viza,
E, a mëj se ty, Rudina, ko ataku me kënë të shepor edhe femën, e? A mëj bukur, a mo simpatik, se nërëshon qëmë, se po tjetë për mo simpatiku, është në amiku, në amik dokle, pa ba me lyrë klok. Kë pjetëri, arbënori, kë është kalafat i malë. A këni po, tanë jetën rrinë pa ukre. Nuk si ka që rupë. E, vizë? Nuk e poskeni atë, jemi në gjonën, e, se poskeni, e? Ja. Atëherë, du mu djekë. Ose du me kërku mimen. Pim! Për mendimin tonë personal dhe të elektoratit tonë personal, më i bukri nër deputetet është Pjetër e Jupe. Ku për mu, që kam hek, me morë për shkodrët, me për unë tironë. Rebërë, unë vërë, unë kam parë. Jem për hamërë, mo. Vizë, hajte, dhej vetë buke zisë, vajtë. Do me rëziku, do mu djekë, do mu djekë, maj. Maj bukri është Arta Dade. Arta Dade. Bravo, zotri, keni fituar 100.000 lek të vjetra. Do të vazhdoj me pyetjen e tretë dhe të fundit, zotri. Si duhet të vishet vëndri në ditën e datë? Me kostum kombëtar? Bukur. A la frënga? Me këtë hajri. Sportivo? Sportivo? Po, apo nudo? Si nudo? La kuric. La kuric vëndri në darsëm? Ja, si ko arë koha më duket, shpejt për shofim la kuric në përdarshma. Edhe krushit me orë la kuric. Edhe për hajt dy palve. Edhe orkestra la kuric. Edhe zoti shpis në brejk bojnjet. Edhe mirë se nakin i orë, mirë se nakin i orë. A i kam fitu i 100.000 lek? Igo! Po, një minutë të tri, duhet të plikojmë, zotë! Se me kliku me kjash mu bëhër, kur nuk thoni me ardhë edhe në ndoja bolero. E zyshi me risa, hajtë me marrë! Ma së gjithë, ma së gjithë! Do t'jojmë tani me fituesin tonë të tretë dhe të fundit. Ma, salam. E nga vini zotri dhe ku e blet biletën? Pa me ka qesë është muaj që shva këshuan. Udro? Që është majte, kam fitu në basë. A në basë? Jam për i shkodet, dhe për i shkodet. Në shkodra! Qa kina, mira? E? I ju është mirë. Atine, zotri, do të filloj me pyetjen e parë. Shkombi i Kavajës ndodhet në rrethin e Pogradecit, Elbasanit, Kavajës apo Kuksit? Shqipnia shkam graniti në brigjet e Pogradecit, ja si kam thamë kështu. Në Elbasan ma, ku dhe më shumë, hashte e konga, le të rial që liku, për dy feke pluzhe, le të pëcas armiku, më i kala e kuqe. Mua dhe gjeta, ja se gjeta. A, mdel kala, mdel edhe që liku, pas mdel shkomi. Në gjë, të dojnë dëfti. Oh, bombonim, të shkomi i ku u kësi i do, që do shpia, me moni fukarar. Ne më shtaku shtekme. Kush është zotëria, ju lutem? Ashtë një ma jene, besnik qinari, a njës? Besnik qinari, ku a qarë koincidente, tre artistët e estradës të Shkodrës në ndimë të bashkë qytetarëve të tyre. Kjo është një mregulli, zëdri. Valëmet. Shkuar drukitje për artistët e Shkodrës. Valëmet. Mele. Pa. O mëdër, a ban me më largu në imen? A ju, nuk e zëdri, nuk kam unë zi kështu janë regula, zëdri. Po shpëll pasuan, ma burë. Dhe që, Shqipia është vëndi paradoksive. Qa me unë Shqipia është nënë këkumë? Aha. Ata për e të menë në ty se ka mundë zizje dhe shkomi i kavojës me kënë kavojë. Në kavojë. Atëre, klikojmë, zotri? Ma gjithilo pak kavojë në jetë. E probojmë. Ajde, modër. Bravo! Këri fituar 50.000 lek të vjetra. E fitë, o? E gjitha, e? 50.000 lek. Be, do të
dhe me pyetjen tonë jo, të dytë. 50.000 lekë kitesh. Kush është kryetari i grupit parlamentar të Partisë së Re të Reformuar? E Dashamir Shehi, Pritan Shehu, Bashkim Sino apo Nardi Noka? A dashin hizi e se smerët dhe qaflet? Bashkimi në shtemë, pëse e këti fut bashkimi të me? Kujta se smarët dhe shka shkote manda? A së din na gjanë kur gjanë për i politikë qa? Pa e dhjetë se me ka bashkimi me bëgjën komptarë? Mabet. Kur se të Nardi nuk e zjadhin se ashtë për i shkote dhe i. Nuk e zjadhin shkodran. Qëto thot që e shkodran? Shkodran po? Po t'je shkodran tana i banë. Mira, bërë me kërku ninën. Po zërë. Nim! Nim! Kretari grupit parlamentar, partijës demokratike të reformuar në një rëtë vogël që me zi shifet, ashtë Gelspolo. Vjetra! A shosh! 100.000 lek! Gjot! Ka të fena bedionet të Brazili, eh? 100.000 lek i vidoha. Vazhda, ka ma fytje? Me pyetjen e tretë dhe të fundit. Hajde, jeti. Ekipi i Vllaznisë është skuadër e qytetit të Gjirokastrës, Ulqinit, Shkodrës apo Lezhës? Aha, ka pyetje shtirë. Ka është pyetje për zhekpat. Qa keni motër me një Shkodranë, ku dhe se zdivna, të marrë dhe shpej sportera? Nuk është të Gjirokastrës, se me kane Gjirokastrës i thojnë Vllaznia. Unë që nësë merën e turisje dhe së merën fort me futbol, e lesha ma dyë se e ka Polonia. Lutëm shumë, për të agarroni, që a kemë me nejtë në gjithë dhe shpytë të pështira. Ha? A për në kemë i nëti shumë tani? Jo, sa e shi dalin, për marën është, ju shpytë të pështira në gjithë. Që a kemë bëjnë motën, që a kemë? Që a bëjnë, që a kemë bëjnë, që a kemë Njoftojmë të gjithë refugjatët që janë jashtë shtetit. Na i sjellin në adresat e sakta se asistencën do t'ia çojmë de hëlë. Të nderuar telespektator, ju njoftojmë se në ora 1:30 vin dritat. Dhe ura bunës. Ko? Inaugurohet ura matit. E shkyri shiritin Silvio Berlusconi. Sa kërë shpilën Berlusconi, në vët ura. Mere! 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 Mere